Hon är mus. Åh, påminna, fast det bor Kake frunzana od vjetër bërë se marun pasha zutin. Hajde, kalem. Se mbet një mitër në dorë. A ki me mot në i sen? A për dhënë të tje? Ke pas e regullu krejtë, s'pas ka kur gjonë. Ja, s'ki nevoj me vetë, as në unë në as kur kanë për metër. Për goa, u krymina i. Urime dhe klindja, urime dhe klindja. Se kur, kum pas? Me të parin, dhe vajetin. Jo, hajde. Po. Pas ka ka përcijo në i. Ha? E, ka dalë, kum ma diti mërë mu datën. Që ashtu i maj men data të ne? Të lumë, ti përma ishe men mirë, valohi. Pas ke me morën e fort, nejmë. E ka me morën e fort, pëse, ti ase man men datën kur ke linda? Qysh më me mojt men, është ka 10.000, është ka o data, po është familin. Kur linë? Kur 10.000, kur të lenë, është ka farë dita, unë, asë farë data, unë vranta, për bjeshi, asë më dina. Pse, po, du, ti kush me të kalzue, kur e ki datën e lindjes? Kush me të kalzue, nejmë? Nëna jote. E, më shoj. Jo, nuk po shaj, ne. Jo, po shaj, nëna jote po duft. Ja, absolutisht. Nëna jote u duft me shkru datën kur je lind. Po nëna jam zdin shkrim lezim, nëjmë. A të u duft me marrë dikon me shkull, edhe ta ki shkru sa hora datën kur je lind. Ti apet për shonë. Ja, që është të pibjen, por zi shojti direkt nëna jote. Tash, për ma që ta kula me shkull, vitet e leta me shkull, ku shako me shkull, vish ti. Hej, me se janese me vëm janis me të shone, kë gjoj flist biguje jam. Pasha zhu e ti ta gërditi. Jo, jo, jo. A për të më shohë? Jo, jo, jo. Që të dërë shohëmi? Jo, s'po kam qef më shohë, po... O konë mirë, nëna jote me ta shkru datën, kur je lindë. Po të famë në jemë që nëna jemë s'ka ditë shkrim ledzim. Nëse s'ka ditë shkrim ledzim, u do është me thirë dikon me shkollë, edhe ja ki shkru sahur aty. Po të thash që... A petë shonë kë, këshure. Nëna jemë, gësfar e në akot pra pambetëm në nejmë. Po? Kur këm leone, ka të zëjshin, tha nohër akon të gjonja, tu i mi e lëpë, tha veç a orë, hopë, së kur pulla e vujen, tërët të më ka bo mu, tha, lanën kërit, a petë të gjonja. Ka shpare me ndurë, të gjonja më ka nisë, të gjonja më ka një gjallë, të gjonja më ka le. Te për që s'këm dojnë me brinan, më të bëri që shaj. Po mirë, bile, e din sakt, bile i kujna je? E, që thonë, që kja akon ma kresurë, ty bevaloj, i kujna je, ma ka mor menja që e kum dit vish, mësi pa ma dit datën që ka qëfërt, këtë gjë pa dëshojnë ty. Vëlloj, po. Pse në mu? Po, unë e kum le që atëherë vitë të tëlejta, këtë që atëherë ka njës me hinë bëllyk. Edhe njeri kur të në bëllyk, të bedish, ka të gjonë nuk zgellë për para. A pe ditë të në ndatë e hinë bëllyk? E, jo, jo, mas pari s'pe kuptoj fjallën bëllyk, që është dajnë bëllyk? Bëllyk? Kur të kanë fërcu gjyksa ta e ma menë, që në vjetë të kanë fërcu? Ikë mënë që farë se, se majë. Që një këtë tjerë ka shkallë ti? Këtë tjerë e se për ma mërmene, hashme se jam i naimit, bërëja marë gjyksën e pasonis pletorit, edhe ja fahe. Po, ha? Po, tybe. Për me koni jemi, ti? Po? O da ashtu në musijel pak ma shumë ka shpia ju të atje. A pa thus të kopë me të pore, na? Jo, la. Jo. Pa shka zhutin, këtë më ka mërë menja, ti e një fatë tarofi, që më dole për ujtë. Kur gjë puna ju, të pa, adi be qëfar nëmë në këmë po, adi sa pas ka hupë kë. Ha. Adi qëfar nëmë në këmë posë, miri e bo, në rëpë e kishë mojë, që të që. Mirë, mirë, ma mirë që më këmë që e dhe rështu shtonë, se një me e kishe ljubë gjysën e hisë, se le atë punë, po, a një me si që një gradë spital ju, a? Me linë, kur vëllohë. A e shta numre, e, pe që e grunë, pe t'ja hopi kom doktore, t'a njëse pëtu me linë, t'a unë menë për. To veç ka personalit e bojnë, si t'martuhen, a, mële, a unë shtatë zonë me këshvirë mas pare, mas një ove. Dute një ove, a unë qika djollë, tjetërën a mora prapë, ja rëtluhe se s'pa bënë, vëqë si t'martuhet e derit, linë, ma shumë të mje kësat e burës. Ma dhe shumë e. Normal, normal. Ma A të ju s'ko, a? Jo, t'i ndë. Qa veç doktora jo kanë që, a? Doktorat janë maraklije, studiojnë qatë jam i. Me hile jo s'ko s'kanë bërë. Me lojtë. Mirë, mirë, me t'i ka të mje këmë gjithë me konsultu. A është vërtet, a është mora, a është mrapa, a podella? Po, po, se s'po del, po more prap. Aja, ku me dojtë se ku me, më bapë ku më lejë zosë më ka gjithë, veç maj halit bëndë. Me lojtë. Mrapë s'ki lejë. Edhe gjilën dhe Ha, me ndërë, knoqë që të lulliri, faloja këna lu vitër të dhejta, peta, gugja, që shako kile, që ka rëk, u dofke me lypë klicke në gjëditën. E shtë ma i fërë, bile, i thash një dytë bobës, thash, shka leshjo gëtë se më mboa qërë, thash se prishe kur dhe lajfoni dhe jetë, bile, e që rëllë.
Loj na mafina, po dhe, po se ti e. Ka po fajnë e otja të. Mirë, mirë, mirë. Mos ambrojt se s'ka po së dhejmë. Ku po dhejmë, tregom. Ua, maruvane. Si pe opi gujnë, a, kon po është pëmështën. A, për të dhejmë barë ku? Hal, pëmqet na em, më që ditë burë. Që? Edhe kom nejtë këzëshëm që të më s'kështë nërë. Ku, këtu e? Ku. Në ishë falë se ke bua të anë. Vëllë, ojë shumë për e tevi që ta nishe jërën. Lirë, lirë se virusës, renon. Ku? Po t'i shkruj në ty do barëna, që tu? Po. Ajde, për hajë kuftë. Shqo, disa janë kokra, me i pi i kështu, e disa që janë matë rëndësishmet, janë, adin këto që në qira që ju thujnë, po? Futën mëra pa këtu në. Mishti për mas? Po. Qira? Po dhe? A, është rëzik? Jo. Jo, është rëzik. Ajti, ajo... Vogë është kështu për veti. Bënë shumë jërë, okej, s'ka problem. Edhe që... Mere, shkon barnatore edhe ki kujdes. Ato barnat me pi, po sidomos këto qirat, se s'pe kupto ndryshe, po. Ato me pas shumë kujdeset një mojnë. U kryrë, ajmë. Haj! O, dhe më shkuo, babre! Qau, bo? Baru, ba, nejmë. Ha? S'po shkrinjet. A i... Jo, dhe që më rritë s'po shkrinjet. Po, qka kje? Qa qirin që më thonë me shti për mas. Po. Që dy orë nuk po shkrinjet, mja kojtë nuk. Jo, bre, shkrinjet a i për 10 minuta shkrinjet. Qka e ka për? 10 minuta mëre që dy erë hitë s'pe të shpjallin. Trete ta i s'ka qare pa u tretë. Jo, s'po trete të na im. Ha? Se shpjallin edhe... Qe më rëbur? Se i shahat të të Që to më dhanë, bërë naturit, hash do qira më në jo. Po kjo keqë kuptim, ashtë, ne keqë kuptim pa lidhe, qa ke lypti atje? Bërë më tha valoj, ka dole, tha për nëllet rrujman, bërë naturit. Ja, shpesh, të qysh të tret, me. Ja, valoj, ish duf me tret. Ja, la, më jam që të shumë për tret. Vitë që dëllë përvu e ti, që ku më aburë, mi që s'ma mërë menja. Ja, la, se jemi, ashtë të tret, qatë. Se gabim e paske marë. Për dhe ka kakon i dhe s'ku i shkrit. Ja, bëma një qore. Ja, jo, s'pa qore, veç pak. Ndë gjo se gabim, ta kanë dhona ta gabim, po... E ka mune veç një, në bazë që tina të ne i shkon ti edhe i blen tjerat edhe të bërë mirë. Shka bëta me bon? Ha? Shka bëta me bon? Po, du... Për mas? Jo, ala, është i vetë se ta një thuja kom ngull kalimi. Kjusë? Kemi kaluar në një moment tjetër. Që nga kjo javë bashkë me ne do tjetë një artist i ri, një djalosh e bukurosh që na vjen nga Skenderaj. Leutrim Gazi, hajde Leutrim. Mirë se erdhe Leutrim. Mirë si u gjitha. Si je? Mirë, falënderit. Si ja kalon? Mirë, interesant. Interesant, a? E ke për herë parë në Odeon Radio. Po, sigurisht. Ftesën e ke pasë edhe më herët. E di gjithmonë këtë qeni hapur. Me One Who's Mund e mi, a? Asni herë. Dhe, e pa bukës shumë. Leutrim të mbaj menë që nga gjenimi vëllë. Po. Ja ke pasë fanë mirë atëherë ashtë. Kjo trashegimia veç ti ja ke një spi shpi stone. Po, është trashegimi mirë, po prënd e mi në atë kohë nuk e kanë kultivu muziken, përshka këtë tre thanave. E patë e majrët Musafirin që foli shumë edhe për luftën dhe për situatën ndrenicë, kështu që në atë ko në shtatë sukaron menë më mirë shumë me kangën, dhe ata pas asaj që ju kam betë pak edhe pik, ka një përkraje që të vazhdoj dhe qysh fmi, isha në Gjeniu në Vogën, në vitin 2006 bëhet fjallë, një talent show ka qenë, ku atë e rrita që t'jem... Jashtë akon shumë? Po, që mund kanë dimu shumë, sidomos në pjesën e këndimit live në thyrje në atyre emocioneve të para, si fmi, në atë kohë sigurisht është transmitu nga Klani, mirë po e ka transmitu për Kosovë Radio Televizionin 21, që edhe unë isha tani në finale, ku fitova dhe qmimin e Radio Televizionit 21. Një vetë një! E po përku shumë nga këtë javë do t'jeni bashkë, edhe me bendin të ndë, e kështu me ratë, po këtë javë po bëjmë promocion. Pa tjetër. Promocion të veçantë. Do të flasim, do të bisedojmë, do të zbulojmë nga
se po ti shoh duart në realitet femrat mujnë me ti shiku duart, jo ne meshkujt po kështu. Me zbulu diçka, me pregi diçka, po hajt e shojmë, e zbulojmë, e kuptojmë në javët në vazhdim, a? Atje, s'ka problem. E po bukur shumë. Çfarë do na këndosh? Sonte do këndoj një këngë timen, e cila titulohet Omël, të cilën e ka punu Donar Bas, dhe sonte do ta prezantoj tek ju. Është një këngë kënduar më herët, nuk është për herë të parë, mirë po për herë të parë në emisionin Odeon. Omël. Omël. E po mirë, Omël na ke ardhë, Ëmbël po dukesh, i ëmbël vazhdo të këndosh, na kemi mi të dhonë duart rokitjet e botës. Faleminderit, uroj që këtë isha të dhe thënë që inshallah na shkon edhe Ëmbël. Faleminderit. Patjetër. Sekretet tina të edu, syt mi ka vërbu. I që më ndur pasaj, dhe se mdo une kam kuptu. E thon syt e tu, hajt se zbon me vujt. E sa e madhe kjo dashni, që e kam për ty, vesh për ty rezemra. Du t'i putha t'a sy, e me t'val dashni, se ti tash, je jem ja. O më lo më le, buzën ti ma ke. O më lo më le, më shmënde. O më lo më le, shien ti ma ke. O më lo më le, më shmënde. Që zemrës tem, pa ty është problem. Pa ty frymë smar, dje shpirt vesh ty të kam në mend. Shpirti tek ti m'flen. Ti e omla, e sa e madhe kjo dashni, që e kam për ty, vesh për ty re zemra. Sa du t'i putha t'a sy, e me t'fal dashni, se ti tash, je jem ja. O më lo më le, buzën ti ma ke. O më lo më le, më shmënde. O më lo më le, shien ti ma ke. O më lo më le, më shmënde. Shmënde. O më lo më le, shien ti ma ke. O më lo më le, më shmënde. Omelie, më shmende. E omel, omelie, shien ti ma ke. Bravo. Shëmban e butën.